Këto pishina janë vdekje prurëse. Dihet se pishinat janë argëtuese dhe relaksuese, por këto pishina janë tërësisht e kundërta. Në fillim, duhet të shohim pishinën shuji unë me dalgë. Pishinat me dalgë gjenden zakonisht në parqet ujore, por a dini se ato janë një nga vendet më vdekje prurëse. Në verë të vitit 2019, shumë njerëz kishin shkuar në pishinën shuji unë dhe po argëtoheshin. Çdo gjë po shkonte mirë derisa makineria u prish. Kjo krijoi një dallë 5 herë më të madhe se zakonisht. As njerëzit, as pishina nuk po e priste këtë gjë dhe 44 njerëz u lënduan. Fatmirësisht, asnjë person nuk vdiq. Në fillim të gjithë thanë se operatori i pishinës ishte nën efektin e alkoolit, por askush nga stafi se pranoi këtë gjë, duke thënë se ishte një ndërprerje energjie çka e shkaktoi atë dallë. Kjo është një pishinë jo e vërtet. Siç mund ta shikoni, njerëzit brenda s'mund të dalin. Kjo pishinë e çuditshme mund të gjendet në Japoni, por si funksionon ajo në të vërtet? Në të vërtet, ky është një iluzion optik i zgjuar. Uji sipër është në fakt xham. Pjesa poshtë është një dhomë me një tjetër hyrje, e cila e bën të duket sikur njerëzit kanë ngjecur aty. Të gjithë mund ta shikojnë këtë pishinë, por për të futur brenda duhet të paguani para. Disa njerëz kanë frikë ta provojnë të futen, pasi ju duket klaustrofobike. Tani kemi pishinën e vdekjes. Ky nuk është iluzion optik, por kjo pishinë është vdekje prurëse me të vërtetë. Kjo pishinë gjendet në Hawaii dhe është pishinë natyrale. Turistët e duan shumë dhe pse rekomandohet që askush të mos notojë aty. Kjo pishinë është ndërtuar nga gur vulkanik dhe uji është i ngrohtë. Dalgët e detit mund të ngrihen sipër gurve dhe t'u përplasin tek ata. Pavarësisht rrezikut, shumë njerëz lahen aty çdo vit. Chongqing është një tjetër pishinë e rrezikshme. Në vitin 2016, në këtë zonë ishte vërtet një ditë e nxehtë, ku temperaturat arritën 40 gradë. Kjo bëri që të gjithë të shkonin në pishinën e qytetit në të njëjtën kohë. Kjo gjë krijoi kushte shumë të vështira për njerëzit. Askush s'mund të notonte dhe vetëm sa qëndronin mes njëri tjetrit. Shumë njerëz rrezikuan të mbyteshin dhe s'mund të shpëtoheshin nga rrojet e pishinës. Për çdo 2000 persona ishte një rroj shpëtimi, i cili s'mund të kalonte mes gjithë atyre njerëzve. Tani le të shikojmë pishinën Y40. Kjo është pishina më e thellë në planet, e cila ndodhet në Itali. Ajo shkon 40 metra poshtë dhe nuk është bërë për të notuar, por më shumë për të eksploruar. Gjithashtu, zhytësit e përdorin këtë pishinë për të trajnuar. Pishina ndahet në shumë pjesë brenda dhe shumë njerëz kanë frikë të futen dhe të eksplorojnë shpellat brenda saj. Për të shkuar deri në fund të pishinës është shumë e rrezikshme. Një lëvizje e gabuar dhe ju mund të mbisni jetën. Për këtë arsye, vetëm profesionistët shkojnë aq shtellë. Megjithatë, nëse doni, ju mund të shkoni. Por para se ta bëni këtë gjë, duhet të firmosni se stafi i pishinës nuk mban përgjegjësi nëse ju vdisni. Pishina e radhës është një pishinë e cila është 150 metra mbi tokë. Ajo gjendet në Market Square Tower në Houston, Texas. Pjesa më e frikshme është se pjesa e poshtme e pishinës është xham. Kjo do të thotë se ju mund të shikoni gjithçka që po ndodh poshtë jush. Pishina është shumë e siguruar, por megjithatë është shumë e frikshme. Nëse i keni frikë lartësitë, as mos e mendoni të shkoni në këtë pishinë. Kjo pishinë mund të gjendet në resortin San Alfonso del Mar. Kjo është pishina më e madhe në botë. Ajo mbulon 81.000 metra katror dhe është 35 metra e thellë. Mirëmbajtja e kësaj pishine çdo vit kushton më shumë se 3 milion dollar. Duket vërtet e bukur, por shumë nuk e kuptojnë se është gjithashtu e rrezikshme. Njerëzit nuk rekomandohen të notojnë në këtë pishinë, pasi rojtarët e pishinës nuk kanë se si t'ju shikojnë nëse po mbyteni. Dhe në fund e ka radhën Nemo 33. Kjo pishinë gjendet në Belgjikë.
ajo është pishina e dytë më e thellë në botë. Vetëm zhytësit profesionist lejohet të futen brenda. Ajo arrin 33 metra thellësi dhe ka shpella e tunele brenda saj. Njerëzit mund të futen aty për vetëm 25 euro, por duhet kini parasysh se shumë njerëz janë plagosur aty. Filmat shpesh filmohen në Nemo 33 dhe ushtrit nga e gjithë bota shpesher trajnohen aty. Cila nga këto pishina ishte më e frikshmja? Lini një koment më poshtë dhe bëni subscribe sepse do të na ndihmonit vërtet shumë.